Gjithë kori i rrenave dhe i mashtrimeve, të cilat bënin sikur ishin të shqetësuar për marrëdhëniet me Amerikën, qoftë në Prishtinë, qoftë këtu në Tiranë, nga kori i shqipfolësve të cilët mendojnë serbisht dhe flasin shqip, qoftë në dimensionin linguistik, qoftë në dimensionin gjeostrategjik, ne kemi zbërthyer vazhdimisht se çfarë loje e pisët luhet sot me shqiptarët. Tashmë, shihni për kuriozitet, do ju jap mundësinë të shikoni atë që unë e kam thënë, dëgjoni, çfarë ju kam thënë përpara 3 muajsh, urdhëroni, ndiqeni. Kurti jo vetëm që nuk na prish dot me Amerikën, edhe s'ka fuqi ta bëj këtë, por nuk e ka në planet e tij, sepse Kurti nuk është psikopat që të shkojë deri aty sa ta çojë nëpër mend të prish marrëdhëniet.